Laureta në takimin e saj të parë, Bledi e bëm të haroj të shkuarën e erët. Dita e sotme e emisionit u transmetua takimi i parë mes Lauretës dhe Bledit, dyshja ishin mjaft të afërt me njëri tjetrin teksa gjatë takimit kanë patur biseda shumë të ndjera. Laureta është përfolur për të kaluarën e saj rreth 4 vite më parë, ku kishte patur disa probleme me policinë, që si pasaj ishin si pasoje besimit të saj të tepruar në dashuri. Komentet nuk kanë mjaftuar as në takim me Bledin në lidhje me këtë ngjarje. E prekur dhe me zërin që i dridhe, ai u shpreh se ka përjetuar keq për shumë vite këtë situatë, ndërsa thotë se Bledi e bëri të ndihej shumë mirë në takimin e tyre të parë.